Përshëndetje, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki, sot e kemi Minecraftin në list me lujtë. Pjesën e pare kena kryt shpijes, të him pjesës dytë. Oke, ku kina meterën e kalun, kem të i bo shpijen teme, personalisht. Kumë betë më në galun shpia me koridori që aty shka kjetë ku ke apet janë kapë me një projekt malë po ade ta krym pritave kështut ma bukur po do këtë dita kura. Sot ja keni mësy me ndreq koridorin. Që ka pëlqy video pak mare që ka dal epizodin 1. Kini në server ju survival po online me lujtu në me shok që se do një lëju me lujt e mroni. Oke, këne në gjena këy, këtu është saloni televizori i vjera të masani ato ta është të hime dhe qësaj pjesës këmjena. Kjo pjesë ka bajki me punu. To kjo shvi. Shka me po 155 kvadrati ko kështut. Cef. Për pëlqen muzika për mas. Oke, s'po dita shka me folnu në këtu 2 sati 2, 3 gati 2 e 4 e 7 është gjumë i vëmze. Truni mu ka bloku une. Po bëj këtu bloka, bloka, bloka. Jo, po këshyri në tash me shkem të bëhtu, sa më palidhe. Krajta jo du të më shel, a kemi... A e në anë të bukës a jo. Edhe që kjo pjesa knena dhëtë më mshel. Me pas copy paste me bo. Në të majtë unë vetëm klikimin, klikin e djatë dhe mausin. Oke, vazhdo më këtu. Ta palide për do këtë për masat dhe do këtë ma mirë kur dolim video të reja me Minecraft.
Den tog mig i diskan, miniplex, serverade chickas, smuike. Dilke, skrika att du är dilpilös, dilpilös, dilpilös. Edhe shumë pak, edhe 2-3 blokë. Mase na jetë vetëm me shpëndon man. Ta shumë e hi këtu, trëk. Сейчас у нас... Jo, e pa lidhe me kështu shkajm të bëhë unë, hëpa. Se ka gjama të ndokë. Me ka dy dritare me potash.
Concret. Что то скрыть? Что то значит пьес? Eu pac m-am drus și ești tu te șpia. Ok. Që kjo që ajo për qëtë episod, për ndë që nga kini këshirë pjesë aty të që krymëm që qëpi që jemi së shpejti në Minecraft për që kini. Mësaroni like, share, comment, subscribe, abet për thëmë. Hellem për që kini.